Nga qindra apikues, vetëm më të mirët kanë arritur deri këtu. Dhe vetëm 54 prej tyre do të shkojnë përpara. Do të vinë në skuadrën tënde. Jetë mirë jam. E dinë mirë përgjësinë që kemi marrë për sipër. Çdo fëmijë që ngjitet në këtë skenë ka një potencial shumë të madh. Ne duhet i besojmë instinktit tonë kur shtypim butonin. Secili prej nesh ka 18 vende në skuadër. Nuk do të jetë as pak e lehtë. Megjithatë, kërkimi për zërin më të mirë vazhdon. Cila ime është Nata? Unë jam Ledion Liqo për të tjera video nga The Voice Kids. Bëni që bëni, klikoni diku këtu. Diku këtu.